Noel, përshëndetje për juve. Qysh tani ka ngjyra dhe ngrohtësia e atmosferës që vjen nga muzika nga stadiumi Fadil Vokri dhe qytetarëve të shumë që kalojnë këndej pari me fanella të Dardanëve dhe simbolika të tjera, të cilët po besoj po presin edhe për tu hapur dyert e për të hyrë brenda në stadium ata që kanë arritur të sigurojnë bileta, por dhe shumë të tjerë duke qarkulluar këndej pari mbi platon e pallatit të rinisë. Edim që pra edhe disa minutash do të hapen dyert për të hyrë dhe edim që gjitha biletat janë shitur për një kohë shumë shpejt dhe shumë të shkurtur, ku mbi 13 shikues, 700 nga ata zvicran do zën vend në stadiumin e qytetit Fadil Vokri, pra në orën 20:45, ku do e ndjekin nga afër 90 minutat e lojës së rregullt në fush mes dy kombëtarëve asaj të Kosovës dhe të Zvicrës. Kjo do të jetë padyshim një ndër ndeshjet më të rëndësishme edhe për ekipin e Kosovës, për shkak edhe të gjasave që duhet të fitojnë mbase, mish nuk ka një pozicionim të mirë dhe kjo garë hyn në kuadër të kualifikimeve për kampionatin evropian Euro 2024 që mbahet në Gjermani, por po besoj do të jetë edhe shumë emocionuese për vetë faktin që në fushë do të luajnë 13 shqiptar, përveç 11 të kombëtarës së Kosovës edhe 2 të skuadrës së Zvicrës me kapitenin Granit Gjakën e lojtarin tjetër Gjerdan Shaqirin, pa haruar këtu edhe lojtarin tjetër Ardon Jashari, e ku besoj që emocionet nuk do të mungojnë nga të dyja palët, por sidoqoftë ata në fushë janë dy ekipe kundërshtare. Kujtojmë që këto dy ekipe janë ballafaquar mes vetë në një ndeshje miqësore në vitin e kaluar, por siç thash, kjo do të ketë një dimension krejtësisht tjetër. Pra, kjo ishim nga stadiumi Fadil Vokri, ne po ju lojmë me disa momente se si është situata jashtë mureve dhe jashtë ulseve të stadiumit. Ne dëshojmë disa pamje, dëshojmë